Përshëndetje miqtë e mi. Mirë se vini në kanalin tim Tea Tarot. Për lexime personale më kontaktoni në Instagram Tea Tarot 2025. Dhe tani do të marrim disa nga mesazhet e dashurisë së letrave Tea, ç'na thotë mesazhet e dashurisë për dy persona të dashuruar. Vjen për t'u takuar drejt jush, shumë shpejt. Pa ty është i vetmuar, është bosh. Prania juaj, këshillat tuaja e kanë transformuar në jetën e tij. Të do me shpirt në infinit. Mendon të të bëjë një surprizë të bukur shumë shpejt. Jeni të dy të lidhur shumë nga ana shpirtërore. Ka, ka probleme me punën dhe me parat. Të mendon çdo moment, çdo sekond, je në mendjen e tij. Bën të pamundurën për të për ty të ndjehesh mirë. Që ti të ndjehesh mirë. Mbart mistere dhe sekrete në jetën e tij. Mendon çdo natë si të gjejë mënyrën për të ardhur tek ty, sepse jeni larg. Ka frikë që ti nuk e beson më si më përpara. Pra, nuk ke atë besimin që ke patur më përpara. Vjen drejt teje në befasi, në mënyrë të papritur. Të dëshiron, të admiron, të ëndërron, të do me zemër. Këto ishin disa nga mesazhet e letrave Tea për dy të dashuruar. Faleminderit shumë, miqtë e mi.